212 nga mbi 2400 afganë të srehuar në Shëngjin të Lezhës që ikën luftës nga vendi i tyre për të gjetur shpëtim në Shqipëri, tashmë janë nisur drejt destinacionit final, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përmes një ceremonie të posaçme ata u përshëndetën nga ministra për Europën dhe punët e jashtme Olga Gjaçka, si dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Ikin. E di që sot duhet të keni shumë emocione, një farë shqetësime. Por më lejoni t'ju them këtë, si dikush që ka qenë emigrant në Shtetet e Bashkuara, që ka studiuar atje, që ka jetuar atje, që njeh Shtetet e Bashkuara. Ky është vendi më i mirë dhe vendi i mundësive, dhe nëse ja dolet në Afganistan, pavarësisht rrezikut, vështirësive, jam e sigurt se do të keni një të ardhme fantastike në Shtetet e Bashkuara dhe do të keni sukses atje për shumë kohë. Por krahas lumturisë, duhet të them se ndihem edhe e trishtuar. Ky është fundi një operacioni për shumë prej jush dhe për shumë prej nesh. Për të cilin pa dyshim, ne dham gjithçka, dham zemrën dhe mendjen tonë. Ne ju pam dhe pritëm si të ftuar, por ju u bët edhe miq tan. Sot, miq tan po ikën. Shpresoj që ju të keni gjithmonë një kujtim të mirë për këtë vend, për Shqipërinë, për njerëzit e saj, dhe që në të ardhmen do të ktheheni të na vizitoni dhe ne me të vërtetë presim atë ditë. Por gjithashtu besoj shumë se ky operacion, evakuime dhe strehimi juaj nuk ju ndihmoi vetëm ju. Besoj fort se na ka ndihmuar edhe neve. Ambasadori Ikin vlerësoi Shqipërinë për kontributin e saj në strehimin e afganëve të larguar nga lufta. Dua t'ju them se ka dy arsye që nuk do të harroj kur ardhjen tuaj. Njëra është guximi juaj. Edhe përpara se të kaloni kohët e vështira gjatë muajit gusht në Afganistan, ju ishit njerëz të cilët rrezikuan veten për të punuar për një Afganistan më të fortë, më të mirë dhe më të lirë. Dhe ju punuat për një botë më të mirë, për brezin e ardhshëm. Arsyeja e dytë që nuk do të harroj kurrë ato që ka ndodhur gjatë muajve të fundit, është për shkak të popullit shqiptar dhe mënyrës se si ata hapin krahët dhe hapin zemrat e tyre për të gjithë ne. Ju do t'i bashkoheni një kombi emigrantësh, dhe ajo që dua t'ju them është se keni bërë një rrugë të gjatë, siç them unë, por edhe rruga përpara do të jetë e gjatë. Do të ketë sërish çaste kur do doni të hiqni dorë. Mos u dorëzoni. Mos hiqni dorë. Unë mendoj se nëse ju mbani shpresën me zemrat tuaja, do të vijë një ditë kur trishtimi i asaj që keni humbur do të tejkalohet nga gëzimi dhe premtimi i asaj që do të vi. Dhe unë mendoj se të gjithë ju keni treguar me këmbgulljen dhe mirësinë tuaj këtu se do të bëheni amerikan të shkëlqyer dhe pres me padurim që të mund t'ju thërras kështu. Në emër të gjithë amerikanëve, dëshiroj t'ju uroj një udhtim të sigurt në shtëpitë tuaj të re dhe me të ardhmen tuaj të re. Dhe ju uroj gjithë të mirat, teksa filloni sërish nga e para. Shqipëria ishte nga vendet e para që i hapi dyert afganëve, duke i ofruar strehim dhe mbrojtje, teksa ata largoheshin nga tmerri i krijuar në vendin e tyre prej luftës, që për 26 gushtit në vendin tonë mbërritën 2400 shtetas afgan, 600 prej të cilëve tashmë janë larguar drejt Shteteve të Bashkuara, Kanadas dhe disa vendet e Europës.